Përshëndetje dhe mirë se na keni ardhur. Ejani Luter, ju faleminderit që jeni në studio. Ejani, edhe rato, huni? Qërdoj që mbjeni më mirë, thjesht ndihuni si në shtëpinë juaj. Po pres, më konfirmoni regjia nëse e kemi në një lidhje të drejt për drejt zotrin Mehmet. Ok, për pak do ta kemi Gati, i cili sigurisht ka shku para një 30 vjetëve në mërgem. Më thoni fillimisht një mendim të përgjithshëm si po e sheni gjendjen aktuale në Kosovë. Zotri Zeka. Në aspekt faktorëve që mund të ndikojnë migrema, po Adelin? Do të diskutojmë për faktorët, veç si po e sheni në tërsi, ndoshta interesimin e madh të rinjve për me u largu. Po, besoj gjithçka varet nga pika. Unë kesh dje me marr vizën. Është një tollovie jashtëzakonshme, ëh? Domethënë gjithçka varet nga pikat referente që i përzgjedhëm përgjatë këtyre viteve të kaluara për të bërë krahasime. Nëse krahasojmë 5 vite më parë, besoj që ka përparim, ashtu si shkoa edhe para 10 viteve, 15, 20, 30 e tutje. Janë dy faktorë përgjithsisht që ndikojnë te njerëzit që të marrin vendimin për migrim. Janë faktorët shtyc edhe faktorët tërheqës. Faktorët shtyc janë ata që kanë bëjnë me rrethonat në cilin ato segmentet popullsive jetojnë. Në rastin tonë përgjatë viteve të 90-ta edhe më herët ka pasur faktorë të shumë të shtyc, edhe gjendja politike, edhe gjendja ekonomike ka ndikuar se njerëzit tikin, po fatkeqësisht një pjesë e këtyre elementeve që bëjnë pjesë të faktorët shtytëse së të kësaj dite vazhdojnë të jenë shumë aktual. Gjendja ekonomike, për shembull, mungesa perspektivës edhe për një farë jete të dinitetshme, edhe natyrisht për përmirësim të asaj jetese, po ekzistojnë edhe faktorë të shumë tërheqës, siç është për shembull kërkesa e madhe për fuqi punëtore në Gjermani, nëse e marrim Gjermaninë si shtet referent, po edhe shtetet e tjera të Evropës perëndimore. Ato janë duke kaluar nëpër një shkollë shumë të avancuar të zhvillimit të tyre dhe rrjedhimisht kanë nevojë për fuqi më të madhe punëtore që nuk mund ta sigurojnë brenda tregut të tyre. Zotri Topalli, ju keni përfundu mjekësin, keni status, do me thonë, vendin e juj. Qka po të shtyn me jandru vendet perëndimore dhe qka po të shtyn me mendu largimin nga Kosova? Përshëndes, fjalimin e parafuqit, ke paka shumë për mbledhës në krejt arsujet pëse qka po në shtyn neve me tentu me u largu nga Kosova edhe qka po në shtyn neve me fillu me një farë mënyre me ndru, me ikë, edhe se me lonë vendin tonë. Nuk është ajo që na po dojmë, se që shumica e popullatës po thojnë që të rinjë po dojnë me dollë, shkoko që kanë dëgju, se në mamirë është në përëndim. Është në një farë mënyre e patjetërsushme, nuk mëna me thonë tamam e patjetërsushme, po është prej e imponushme të shikosh të ardhmen në një farë mënyre me ma perspektiv zhvillohet në një prej shteteve evropiane, cilën do, se sa që premtohet perspektiv në shtetin tonë. Është shumë e çuditshme që një vend i ri, një vend me kaq shumë rini, sa jemi na, të ketë një të ardhme më të begatshme të premtohet për rinin prej shteteve të tjera se prej shtetit vetë. Për që arsye në shumica e rinis, po besoj flasë në emër të shumicës, që e shojnë të ardhme shumë atë mirë dikon tjetër jo në vendin e vetë. Nëse bazohemi ndër vite, nëse flasim para 30 vjetëve, ndryshe e kanë ndru mërgimin qytetarët dhe ndryshe tash. Ndryshe kanë qenë rrethonat që kanë funksionu dhe ndryshe janë tash. Zotri Mehmeti e kemi në një lidhje të drejt për drejt, është largu nga Kosova para më shumë se 30 viteve nëse zgabohem. Saksisht 5 maj në vitit 91. Qka ju shtyri aso kohë me lëshu Kosovën? Aso kohë ishim faktikisht kam qeni punësur me të rëgjin e zingut, dhe si që dini krejt, të të nëntën, njemi përjashtu me të në faktikisht, në vëdhon, kemi pas edhe probleme ekonomike dhe financiare dhe politike dhe, në vëdhon, në konë tjetër rëthon. Ama sot, për shumë, nëse këthejmë 30 vite prapa, në vëdhon, vitin 86, kam qeni punësur me të rëgjin e zingut si elektricist, diferenca mes pagesës që këmë pas në të kohë në Mitrovice dhe në Gjermani ka mund me qenë maksimumi 200-300 markë. Në më thonë nuk ja ka vlejtë me lëshu vendin në atë kuptimin financiar. Po, panët para lukët e dini, në më thonë, kanë këtje tërë mua betë. Në 2001 një më këthy në Mitrovice, këmë ne dherin 2003,
kum punuar faktikisht me mbajtjen ashesore, një kohë kum mbajt me mbajtjen e spitaleve të Prishtinës, kum punu në Shqipni, kum punu, domethënë, Shtyp Shkonja, aty kum me mbajt. Prap nuk ka qenë probleme financiare. Banori pjesës veriore, tërvis kum banu në ato tre soliterat e famshëm. Kemi pas shumë probleme me francez, me shkije, me faktikisht një geto. Nërsa arsia kryesore pse dytë nërë kam dalë, ka qenë fëmija, dhe më thonë vajze madhe, ka probleme me të folën paka shumë, pa pas nevoj për një përkujdes më të madhë. Nërsa ma vonë lindi një problem, vajze e vogë lëvën mund, diqka nuk e di, ka ushqimet, apo qka ndodhe nuk e di. Në Prishtinë, faktikisht, dhe më thonë një konë minutat, pyetje me kalue temperatura në tru, dhe më thonë nëse e dini paka shumë ajo lënë pasoja dhe faktikisht atër jënë ftofë dhe më është dashë në dalë prap jashtë. Të jo do të të edhe më shumë për përshka këtë kujdesit shëndetso, përshka këtë aspektit mjekësora? Përshka këtë... Të shqyqani, dhe më thonë, se përket, më flasë vetëm për vetën time. Jam elektricist, mirë për punoj profesion e kam ose specialitet me të kuptimin teknologjin, makinerin, dhe më thonë, programimin e... ose ma, kam aftësi për shembull teknologjinë e viteve të dhëta me kombinu me teknologjinë e re. Domethënë nuk kam pas probleme, kam pas një ofertë 2002 në Tiranë. Me marrë banes në cilën pjesë dush Tiranës me kontratë punës dhe faktikisht më marrë vetëm me mirëmbajtjen e ashtësorve Shqipni, po në farë mënyre kom qëndrua kërcisht 6 mujnë për Shqipëri. Zakonisht i kom punu në për spitali ashensor. I kom punu funksion. Në atë kohë jëm kohën disa tërë që i kam punu, pak dikisht mirë, për nuk i kanë lënë, nuk kanë qenë përfundu me objekte, dhe më thonë komplet. Masi i përfundova, dhe më thonë nuk ka qenë problemi ekonomika as pak, rastin tim. Po nëse këtemi vit 30 vite më parë, muna veç me ojap një krasim një punëtori tjesht në metalurgjit zimut e ka pas në më thonë pagën mujore të barabart me një tonë cink. E ta shlo dhe rrit një sa kushton një tonë cink sot në Berz, pra përshisht dikon 3.000 euro besaj, atëherë kush ishtë dalë jashtë. Zotri tha që... Me gjithë që më falë, në më thonë është problemi ekonomik normal. Po është për mua shumë e më rëndësi nëse se ki për kujdesin shëndetësor. Ju pëjdeni për zëdit, po kemi raste, po do të me quja shtetit. Në më thonë, nuk e kemi fatin e politikanëve kretë i zgjedh klinikat. Zotri Mehmeti, aktualisht i kemi edhe 4 të tjerë në studio që do doja më shumë të bënim si tem diskutimi, ku se cili mund të marë fjallën kur do që e njën të nevojshme me folë. Zotri Faqi, si ndikon në aspektin social, ndoshtë alargimi ka që madh i trinjve nga Kosova, edhe a janë më shumë të nevojshme këtu alargime, apo ka fillu edhe me u bu trend ideja alargimit nga Kosova? Nëse i referumi komente nga Arjani dhe shkaqet që kryesisht janë nga brenda që në terrenin tan dalin jashtë, këto shkaqe tash i përmbledh një aspekt tjetër i cili është shpresa që gjendja do të ndryshojë. Do të thotë ne po flasim që 23 vite pas luftës dhe gati 14 vite shtet i pavarur dhe përsëri gjendja pothuajse është e njëjtë, shto këtu edhe do të thotë shtrejtimit të kostos së jetuarit në Kosovë dhe në anën tjetër ju edhe një ngritje të nivelit pagës në nivel vendit. Të rinjët këtë e shuhinë si një diçka që gjendja nuk ka një dritë në fund të tunilit që do të ndryshoj, dhe këta përdalim nga ne që kemi disa vite me Kosovën dhe jemi lidhë dhe në periudha tjera, nuk e kanë atë ndjenjën se do të jetoj me çdo kush në vendin tim. Për këta vendlindja është toka dhe për të saj, dhe ku do që ta gjenë me mirë, mendojnë që të shkojnë atje të jetojnë. Është e vërtet që vite fundit kjo është bërë pak si trend, bilone e thëmë pak si me homër, jo trend për mod, dhe politikat sociale ose dukurit e ndryshme sociale kur neve të nga bëhen mod, veshtirën është të zgjidhen. Dhe të të jemi të vënuar në këtë drejtim, dhe të që të investojmë në rinin tonë, që të istimulojmë që me zdo kusht ata me të vërtet të lidhen në kuptimin ma nacional me vendin e tyre dhe të shohin mundësin që afsit një ori që i kanë në bibazën e këtyn e të gjenje vend punës dhe ku të mund të jetojnë nga puna.
E kisha shtu dhe një koment që disa vide kom përmend si koment. Dhe qenit i punësuar në Kosovë është privilegj. Por ja që nga ky punësim ti nuk mund t'jetosh. Dhe thot nuk mund t'a halosh muaj në muaj. Dhe punësimi tek ne nuk përcillet edhe me beneficione tjera. Ndoshta kolegun nga Oda parasheve ma mirë se sa unë. Po në poflas kontestin social. Ne vedhe sot nga mund nga në sigurimi shëndetsur, nga mund nga një kontrata fat gjatë që është siguri për të punësurin. Dhe mund nga në shumë elemente tjera që më të vërtit, kur nalëm i analizujmë që këtu hynë arsimi, hynë jeta shoqërore dhe shumë aspekte tjera. Del po, ama në anën tjetër e kemi Zori Sopin e cili në vazhdimisht ankohet për mungesën e punëtorve në vendin tonë, si ndikon në aspektin e prodhimit, shkuarja masive e trimve. Shumicën e probleme i cekën edhe kolekt, unë jam i mendimit që është edhe një lloj trendi për me dalë jashtë. Për arsye se faktikisht unë udhëtoj pothuajse çdo javë jashtë, edhe mbranda dhe e di se si jetohet në Kosovë dhe si jetohet jashtë. E përjashtojmë Zvicrën që ka kushte shumë të voleshme, ndërsa shtetet tjera nuk kanë edhe ku me di çfarë kushtesh të voleshme për me ikë. Prandaj unë mendoj që ka vend Kosovë për më përmesua. Edhe... Ta shtrinjt, as po dojnë me punu, apo qysh është për thash, qysh është punu? Loj tre... Apo janë pak nacit e tyre në aspektin e financave, po, si që përmendi dhe Zotri Thaqi? Normal që kushtet ekonomike ndikojnë, por do të presim pak se është edhe shteti i ri, do të jenë të formua dhe të kriju kushtet. Mirë po, në përgjithësi mund të flasim në aspektin e përgjithshëm që trit nuk po dojnë edhe të punojnë shumë. Ka që dojnë më punu, po në përgjithësi nuk ka edhe interes. Prandaj për këtë arsye edhe thëmë që është një loj trendi që disa po shkojnë, por edhe po kthehen. Për arsye se nuk janë edhe kushtet e voleshme në jashtë ashtu si shkojnë. Një faj, kryeso, mu më mendoj që edhe mërgjimtar kanë faj, për arsye, po më mendoj këta që i dalin jashtë, për arsye se kur dalin, kur kthehen, e spigojnë qa që amëll që ku më shkua. Pra ndaj do të me kalzua realitetin se edhe jashtë e përmendi edhe kolegun pej mërgjimtarin që nuk është edhe bashkë letë punësh jashtë. Unë shpresoj që Kosova, më gradë vëleshtë, në Kosovë janë të kryu kushtet për me punua. Pra ndaj, se të marëm na punëtor nga jashtë, nga Azia, nga kur i kemi punëtor të këtu dhe ku janë rinia ashtë, thuj se elementi kryesor Kosovë. Në fakt, ne po sillemi rreth njëjtës temë për gjendjen aktuale në Kosovë, por do doja shumë që ti preknim edhe faktorët kryesorë ose fajtorët kryesorë që ndikojnë në krimin e kësaj klime. Zotri Zeka, sa politika ka ndiku me krijuar një klimë toksike kryesisht për trindë e Kosovës? Ashtë, nëse analizojmë, mundeme me gjithë shumë aspekte, Adelina, cilat ndikojnë në toksifikimin e mjedisit në cilin ne jetojmë përfshirë dhe politike. Në me thonë, përfshirë dhe raportet politike dhe natyrisht ai diskursi që dominon mbranda opinionit ton publik që në mas të madhe është toksifikues. Dhe me thonë, ne me pa hezitim, dhe me thonë, jemi gjendje që të themi dikujt hajnë, anipse vetëm institucionet gjyqësore, në ato cilat mund të nxjerrin verdikte që japin dikujt ne epitet të tillë dhe natyrisht bashkë me të edhe masën ndëshkuese për kryerjen e atij krimi. Edhe kjo ndodh ndërmjet qytetarëve, thjesht kjo ndodh ndërmjet partive politike, ndodh në institucionin më të lartë vendimarrës të vendit, që është Kuvendi i Republikës së Kosovës. Po besoj që kjo nuk është vetëm arsye që ndikon të trinjtë edhe të qytetarët në masë madhe që tikin. E tha zotëriu që jeton tashmë jashtë vendit që 30 vite, u tha dy herë fjalë, u përmend dy herë fjala trend. Kur po e flasim fjalën, kur po e përmendim fjalën trend, ose nëse po i referohemi trendit, atëherë ajo çfarë nuk kuptojmë me këtë është një ndër veprimi i forcave të tregut. Dy janë forca tregut, është oferta dhe kërkesa. Domethënë nëse ne si Kosovë më nuk funksionojmë në mënyrë të izoluar, po jemi pjesë e globalizmit, pra jemi një pjesë e tregut global, ajo çfarë duhet kuptojmë është që ofrohen vendet punës në Gjermani, ofrohen vendet punës në Zvicër,
fatmirësisht për ata që dyshrojnë të shfrytëzojnë, fatkesisht për ne edhe ndërmarrjet e sektorit privat dhe vendin që e humba setin më të rëndësishëm, por megjithatë vendet punës të lira ka në këto vende dhe rrjedhimisht njerëzit dëshirojnë të shfrytëzojnë. Pra ndërveprën kërkesa me ofertën. Ka ofertë për vendet punës edhe ka ofertë për vendet punës në Kosovë dhe ka kërkesë për punonjës në këto vende dhe rrjedhimisht ndërveprojnë forcat e tregut. Tash, a është politika e vetmja që ndikon? Nuk e di. Për shkak se edhe në Gjermani ndikojnë, domethënë ka migrim. Ka migrim të mjekëve, edhe rrjedhimisht krijohen vendet punës për mjek, e cilat pastaj përplotësohen me mjek nga Kosova, nga Serbia, nga Shqipëria, nga Maqedonia Veriore, edhe nga gjitha shtetet e Ballkanit perëndimor në mas të madhe. Rastin e Kosovës, çka është që duhet të studiohet më tej është ne megjithatë po shohim një ikje pak më të madhe të fuqisë punëtore të njerëzve në përgjithësi, që nuk e kanë këto shtete të tjera të Ballkanit perëndimor. Statistikat e vitit kaluar Gjermanisë tregonin që indianët ishin punëkërkuesit më të mëdhej në Gjermani ose punëtorët e huaj në numrin më të madh në Gjermani. Të dytit ishin shtetat si të Bosnjës dhe Hercegovinës, e të tretët ishin shtetat si të Kosovës. Në fakt ne ishin parët. Për shkak se nëse tash krahasojmë mollët me molla, dardhat me dardha, atëherë bie që për nga numri përgjithshëm i popullsisë ne faktikisht ishim punonësit e huaj numër një në Gjermani. Kjo është fatkeqësi, edhe këtu nuk po bëhet asgjë që të studion arsye pse këta njerëz ikin, edhe pastaj edhe të luftohen ato arsye që po i bëjnë këta njerëz të ikin. Po vazhdojnë diskursi për shkak se ky është më i lehtë, domethënë që të fajsohet gjithçka që ka ndodhur për gjatë këtyre viteve pa e marrë askush përgjegjësinë që të parandalohen ikjet e mëtejme. Kam frikë që qoftë nëse i referohemi fjalës trend, që tashmë po bëhet trend mod, apo që këtë që e thashmë po ndërveprojnë forcat e tregut, tashmë është pak vonë që t'i adresojmë këto. Megjithatë njerëzit do të provojnë fatin e tyre, do t'ikin edhe një pjesë e tyre pashmangshëm, si që tha Samiu më herët, dhe do të kthehen. Zotrim Mehmeti, a munden me i realizu pritshmëritë e tyre në mërgjem krejt qytetarë që synojnë vendet perëndimore? A më shumë do të përballen me zhgënjimin apo me suksesin krahas pritshmërive që i kanë pas? Pritshja më fillon të rastin tim, dhe më thonë, kur ka marrë që edhim, më është do është pak të në 2 vjetë e gjysë për me të shmu, dhe më thonë, aftësi. Për më kyqë më sparin një punë të parë, a të kuptan. Punë më nëtë me gjithë, ama jo profesion ose diqka. Nuk është, si fillestarë, nuk është nëj pagesë të më thonë e jashtë zakonçme. Më ndaj e unë që të fillim është i fështirë, që ti mas pori dëshë më pas mundësimi pagu banesën, shpenzime të jenë pak më të moja se atje. Pa shletë nuk është, unë këmë takë puë punëtorë sezonal, Shqipërisë faktikisht, se të Kosovës nuk është, që më vinë përkosisht, mirë po ka pas e pyti në shumë të zhgënim, në farë njëre dëshpërum në premtimin që kam pas edhe në fond një në këthy, apo gubëzëm. Ka punë dërtimtari, po bje fjalla, më nëshme gjithë, ose... Kolegu përmendi në Gjermani indianët, në rast me cekë se indianët që vinë në Evropë janë shumicën programera ose studion informatikën në mas të madhe. Për shumë, ne nuk kemi kuadrët kvalifikume atë i masi sa kanë indianë në atë kuptimin. Orë, shumë a letë në Indian me gjithë punë Gjermani se një Kosovo. Po, në anën tjetër, po, e pashë që deshte me folja dhe unë ashtu kështu kështu të pyti qka. Ma shumë po të intrigon fakti që Gjermania po kërkën, po e kërkën profilin tëndë, apo thjesht ondra për me po përëndimin? Përsoj, përket ondrës për me po përëndimin, okej, jemi i vetëmi popull në Balkan që nuk i kemi të mundur me lëviz, halo, në përëndim. Shumica e neve janë të blokum në veç në levizin e shteteve të Balkanit, po nuk është, që shëtha edhe... Arionin, më falë. Që shëtha ma herët, nuk është trend veç të na ikja. Une qatë studimeve të mija, studimeve të këmbaru në Universitetin e Tetovës, edhe di që shumica e shtetasve të Macedonisë verjet, po jo veç aq, edhe trajnime që kemi pos me student Balkanit përëndimur, shumica e idesë, shumica e populatës janë që ti kemë në përëndim përshkak se përëndimin ofrën një tarë më matë mi. Une e përshëndes mërgjimtarin të e thonë që
është për një me shumë e vështirë me gjetë një vend të punës për shumicën e njerëzve që shkojnë si punëtor sezonal, po problemi tëna është që përëndimi për merë goti asetet. Janë shumica e njerëzve që dojnë me ikë, janë njerëz që tashmë ose e kanë kry fakultetin, ose e kanë kry në aspektin profesional, ko shumë edhe specialistat mjekësis që elshojnë vendin veç shkoku që i ofrohet një ardhmë më e mirë atje. E vërtet është që shtu edhe Arioni që shumica prej njerëzve që shkojnë mujnë edhe mos më ndot kënaqur me kushtet atje, po të paktën është e mendushme që gjendja atje është më e mirë se sa gjendja këtu. Përderisa nuk shohim një të ardhme na si rini në vendin tonë, na kemi të obligume me e kërku të ardhme në dikon tjetër. Numrat që flasin, lëmin mjekësore po flasë gjithmonë, është që në vetë dolin, në vetë në Universitetin e Prishtinës pranohen 150 studenta studiojnë për mjekësinë e përgjithshme, ndërsa në vetë vendin e lëshojnë 120 doktor, që i bjen në dekurs vjetor ne i kemë veç 30 mjek që i shtohen Kosovës çdo vit. Prej që aty në 30 mjekve janë ma shumë se 70 komuna që do të me ndo që ata 30 mjek. Por në me gjithat ne kemi një shambull që e ka njës prej zarës në Kosovë, që është zotri Sopa, e ka zhvillu biznesin e vetë dhe aktualisht i kombi 100 veta të punësum nëse nuk gabojmë. Që është mund është me qeni sukses shumë Kosovë, pa shku më rëndem? Po, sukses shumë është me qenë kur ki vullnet punë. Kjo është me rëndësi, dhe thotë, nëse ki vullnet gjithë kam rrinë. Ashtu si që cekë edhe ti, unë kam fillu, jo pej zeros, po nërë zero. Do thotë si punëtor i arsimit, kam fillu edhe kam patë energji dhe kam patë për krajnën edhe prej familjes. Do me thonë e lanë si në vëndë, njën edhe u papën biznes. Po, edhe ka jem rokën biznes, ku e kam për krajnën e gjithë familjes edhe kemi arritë suksese. Po me gjithat jo gjithë kush i ka kushtet me investu në biznes? Po, unë s'kam patë kushtet fare. Do thotë gradualisht, mas pari me të kalëzu drejten, me të kalëzu historinë, unë është e pa besushme. Kam fillu, kam punu në arsim, ku në lirë që kam po të arsimit, jë marë me bashkë. Tokën e kam punu dyherë, në dhëtë, brena vitit e kam punu dyherë. Edhe me që ato pare, këm kriju një bazë vogël, edhe me që kom punu në arsim, arsimit gjithmonë ta ka kotë, në dhëtë në arsim i ki 2-3 orë, edhe ki e kotë shumë gjatë. Edhe jë marë me bashkë, po ndërko, më kujtohet, kur kam qenë i ri në arsim atërshet, kur kam qenë festat e ishë Jugoslavis një maje e këto, atërshet kam ikë edhe në Turqi ka pak, kam patë edhe një loj shie, edhe kam fillu kështu gradualisht. Mandej, me përfundimin e luftës, do të të kam qenë i përgatitur edhe ma herët me shie, edhe kam fillu kështu gradualisht, kam fillu me 2 masina, mandej me 7, mandej me 12, dërsa ta që kemi bi 200 masina dhe kemi bi që e përmende dhe ti, bi afer 150 punëtore, po mirë po kohë në fundit një numër ka ra përshka këtë mërgimit që jemi duke dhe biseduar. Kjo është faktikisht një të kurje e Kosovës edhe në biznisë ndikon shumë negativisht për arsye se njëzit kanë fillu me pru edhe njëz nga jashtë. Mirë po, nuk mundet më koni sukseshëm i jashtëmi sikur se vendasi. Një metod tjetër që unë jam të ju apliku kohën e fundit, është që me që po mungojnë, me që ka mungesë të punëtorve, kam fillu me ble maqina automatike që e bënë zavendësimin e tyre. Jo gjitha punë të i krynë maqinat automatike, mirë po, kur bënë kontrati me jashtë, me Zvicranën dhe me Gjermanin atina, nuk e interesënë. Apo i këmë punëtor, ta këtëfar probleme shkje, ati interesën me ju përshtatë kontratës, edhe nëse nuk e përshtatës, ta të të presin dinimet edhe presin pasurat. Unë shpresoj shumë që gradualisht Kosova është tyke duke u zhvilluar, sidomos se ekonomikisht, mjaftën edhe një përkraje e vogër nga shtetit që nuk mungon realisht, jo së kemë qefë me, nuk më ngonë, edhe shpesojmë që do të kryojmë edhe vendet punës, do të rrisim edhe tarnat, do të ndalim edhe fitimin tonë pak ma shumë, edhe se cilë e kemi obligim që kontribuim për vendin tonë, për Kosovën, jo vetëm tikun se është edhe një loj likësie në aspektin, usë po du mu për aqit patriot këtu, po është një loj likësie për asyë se
është knasit, jetë është pas luftës, jemi të shlirum, jemi punon që ka dush, dhe sa para luftët ditë, ju e një generatë e re, nuk i kuptoni, mirë po, është dasht mi kesh policit, ka sho, dasht mi keshe, mi u përshtat, ndërsa ta shenë kushtet, rëndaj kësha lutë edhe rinin, që mështë ikun, vene pa vendës, po thëmë, unë, ata që kanë nevoja shëndetësora, vëmëndaj shëndeti është mbitë gjitha, mirë po, gradelisht, kanë më kryu kushtet, edhe shpesim që do të bëhat mirë. Përshka këtë profilit dhe pozitë, zotë Rizeka, ju takoni personalitetet ndryshme në Kosovë, të sukseshme madje. A është ma letë me bo milionin e parë në Kosovë, a më përëndim? Tash, duhet jam i sinqert, me gjitha të bësej që edhe sami ju pajtohet me mu, me qenë së është njeri i biznesit, ma letë është jashtë. Përshka këse përkraja e shtetit, me thënë qasja finansës e njeri prej aspekteve më të transishme në të bërit biznes është më e madhe, ose më e letë, më mirë të themë, i jashtë vendit. Do me thënë të ne, gati është e pa mundër se të sigurohet financim për një start-up ose një biznes të ri, aty këtu me ndë një nismë qëftë të shtetit, apo edhe nismë private, si që është e rasti me Golden Idea këtu në ATV, pa me gjitha pëtojnë, po flasim për iniciativa gojgjat kufizuara. I ashtë vendet, natyrisht që përkraja financiare për start-upit është shumë më e madhe. Nëse është vartë dhe cilin shtetë e marim sërisht si krahasim, ose si pik krahasimi, për shembull Izraeli ndonë buxhet jashtë zakonisht të madhe dhe prandaj njëhet edhe si shtetë start-up. Pjesa më e madhe e bizneseve të reja nisin aty me përkrajet shtetet e që në rastin tonë realisht një ndime t'il financiare nuk eksiston. Kështu që po, milionin e parë është ma letë t'a bësh në Perëndim sëso në Kosovë. Njëjtë si doktorin që e kemi në studio, e ndrojnë largimin nga Kosova dhe shumë qytetarë të tjerë, mendimet e të cilve i kishim pa bashk, edhe ishim këthy prapë në studio. Kosova njihej si një prej vendeve me popullcin më të re në Balkan, mirë po kohëve të fundit. E kemi po që fluksi i të rive të cilët aplikojnë për vizë, marrin vizën e Qebesa dhe dalën jashtë Kosovës është gojgja i madhë. Për këtë arsye në kom dole me i pyth qytetarë të Kosovës se a kanë vizë, a kanë apliku, edhe pse janë halo këto. Djema, më të regoni a keni viza? Jo. A ke apliku në jërë? Ja. Pse? Që e dojmë Kosovë. Do me nëjë gjithë në Kosovë? Shmet. Riza, ki? Ja. A ke apliku në i herë? Korrish. Po, në kam dhe se kam përdojnë kërë. Pse se ke përdojnë? Se vaksinat si kam. Apo për ku ke e ki vizën? Për Gjermani. E pse ke vendos me apliku për vizë? Me shetida. Do me dhonë vizë turistike. Mu këthy a petë në Kosovë? Mu këthy, mu këthy. A ke mëndu në herë me lënë Kosovë në medalë jashtë ki? Jo, për gjithë. Se këtu s'ka sa ka, do me thonë Gjermani ka njerë të flotë sa une, këto s'ka sa une shumë. Më thonë pëtën me elonë rinjen këto? Po. Djev, a më të regojnë a ke një viza? Jo. A ke apliku në njerë për vizë? Jo. Për vizë të Egjiptit veç. A po. Për diko njerë së me menu me dollë për Kosovës jo? Jo, nuk e kam platë. Pse? Pse me dollë. A është ma mirë këto? Menej që po, vendi jëtë është ma i mirë. Qëfar mendimi ki për shumicën e rinisë që po dalin jashtë? Po, ata e kanë drejtën e vetë me zgjellë. Ku ta shojnë ma dvaleqmeve, në që atë shkojnë në nëmak. Po, po, që shjo. Për ku e ki? Onë e për Belgjike, për ku du. A, e të njërë? Onë e, ja, na jetojnë Belgjikinë. A, perfekt, ndo vaj qeni të duaj. Jo, jo. A me dalin mu këti nërë në Kosovë? Për poshime një dhe po e tani për ma vonë të këshyën, për nëjës në sendet. Jo veç poshime, po për krejtë, së me tu këta me në këtë. Po nëse lojnë Albinin për në mirë, bëse që këthejo ma vonë një këtë. Se në dollë për me metë atje. Je në dollë për më këthyja, mo... A të bëj këtë pyti, në është në mirë në Kosovë, a jashtë? A dojë, do sene ma mirë atje, do sene ma mirë këtu. E qashtu? Mirë atje në këtu në djontë. Po këtu ki ku del, ki ka shkon. A këne mujtë me vrejt jo atje në Belgjikë që po vinë ma shumë shtetas Kosovës atje dash? Po vinë, po vinë, po, me vizë të vene se në vene, po vinë, po përnojnë dhe tim të adhi, ka këtë gjë shumë, po. Mos ke apliku për vizë, si ki keshë të dokumenta?
Për shka? Për vizë. Jo, më rëshuar. A ki vizë? Kom gjatë të bashkë mu. Po kësh a ki vizë? Po, po, kom. A ne pse për i halon Kosovo, vëllo? Se ma mirë për bëhet këtu, sa atje. A më të regoni, a keni viza? Jo. A ke apliku në herë? Jëmë konë 2-3 herë, shëtitje. A më veç për më shëtit, a ke provu edhe vizë punës? Vizë punës se kom provu, as plan se kom. A më të regoni, veç a ki vizë? Vizë? Po. Për momentin jo. A ke apliku në herë? Po. Ku? Angli, Londër. A të ka refuzu viza? Ja, me të parën. A të me apliku apet? Nuk e di një herë. A ke posë si vizë turistike atë punës? Turistike. Do me thonë, nuk pëmënën me dollë për Kosovës, a? Për momentin jo. Jo. A ka apliku në herë? Jo. Jam ka në Amerikë, jam këthy tash. E pse e këthy? Jam këthy në vend temin, së dimet. A ke posë vizë turistike apo të punës? Turistike. Kam punu 4 muaj. A ke mëndu me nejtë atje, punoj me më këthy edhe një herë në Amerikë, shtu me jetu për gjithë atje? Po, nashta. Se të me lonë Kosovën? Se nuk ka të ardhme në Kosovë. Më thu që në Amerikë është ardhja ma e mirë se këtu? Definitivisht. Nuk është veni ma e mirë në botë, parë syje. E qysh punon me lonë venin tëna? Po. Njësër me ma japë mundësi ndikosh fillë. Jo, aloj. A jetu e prit vizë për nekla? Jo, hale. A ki nërmen me aplikua? Te këshyrëm nashte. Për vizë puna turistike? Pune. Se e më të me lonë Kosovë në? Ska sengë të. Ju. A ke apliku në jërë? Ose ju të e pritë për e? Ska më nevoj. A po të me nejtë gjithë në Kosovë? Qarte. Po atë jam po të me dola me nejtë? Po ne kam në shtetësin tjetër. Ah, okej. Kam dy. E ndëgju mendimet e qytetarëve që kryesisht janë të ndryshme, kemi vëmendu me i vu ma shumë pa ata që dëshirojnë me e qëndru në Kosovë, qëka të kesh mbajt ty për Kosovën? Qëka ishtë dash me ndodhë për me mbajt për Kosovën? E thamë pak me shako, neve për Kosovë janë të në mbajt mas shumë të terminet ambasada. Unë, kemi qenë dy student atë ftumë me shku në një fellowship në Amerikë, internship, kemi qenë të ftumë të shkojmë në një spital amerikan, me po sistemin amerikan, veç përshka këtë terminit vizës, që s'kem posë kur farë mundësi me afru, nuk kemi mundë me shku, është supozu me unisë mas nesër, po fatë keqësisht nuk do të shkojmë. E vetë mja mënyrë që kanë gjithë më në nëllë, më duke të ambasodët, është për mes që të në terminit. Që kam kishë ndollë mu për Kosovës, është siguria që ma afrën një shtetë i Evropës. Po flasë prap në aspektin profesional, shpesërëj që nuk i bona bajat dikujt, të ngritja profesionalet e doktorve, i kemi dy mundësit ngritjes. Ngritjen akademike që është studimet doktoratat që i bojnë doktorët, edhe ngritjen profesionalet specialistike, ku bo është doktor specialist i një lëmijet caktume. Në Kosovë ofrohen, hiq ma larkë se para një muje, në ofrohen 20 vende për doktorat në këtë regionin, në këtë shtetin e Kosovës, ndërsa ta kanë apliku dikon 50 studenta. Problemi është që në rrasë se ki vullnet me e bo një hëllumtim, hëllumtimet e doktoratës janë hëllumtimet që zjedhin probleme matë mëlloja. Nuk e trajton veç një pacient, e trajton një smundjet përgjithshme, edhe gjenë zjidhi për shumë ma shumë pacienta një herëse. Të në Kosovë që ajo mundësi të ofrohet shumë rol, edhe shumë do të me punu. Dhe më thonë, përderë sa shkenstarja viti 2021 në Kosovë e ka kry doktoratën jashtë shtetit edhe është obligu me apliku 3-4 herë për me upranu. Në fakt, ajo thëtë që prej kure ka përfundu specializimin ka apliku për të mbo ligjëruse në UP dhe nuk është pranu për shkak se hulumtimet e saj kanë qenë të kry me jashtë shtetit. Në falin nëse jëmë gabim, po për shkak se vlera e tyne nuk ka qenë e barabart me hulumtimet që jëmë bo në Kosovë, ajo i është shty dheri tash. Ndërsa tash që është gjithë shkenstarja vitit, vazhdën të punoj në studimet post doktorale. Problemet të na është që të na për me konë shumë i sukseshëm si doktor, ose dëshme pos prindin doktor, ose dëshme punu shumë ma shumë, njëjtë sigur të biznismenat, dëshmja njësë shumë apurë se zero, për me mërinë zero dhe për me posë zhvillime. Êshtë shumë e fështirë për neve me bindë vetën, me ndajtë në Kosovë, kur nuk kemi sigurin që e kemi për shambull në Evropë, në cilin do shtetë Evropës të fillon prej zeros. Në shtetin e Kosovës fillon minus 100. Êshtë shumë problem me arrit dirit e zero, me dali barabartë me doktorët e tjerë, që masanej me posë zhvillimin tanë. Për diri so
shteti i Kosovës neve na ofron çet mundsin që jeni të gjithë zero, keni të gjithë të armë. Unë shumë e vlerësoj parafalësit që thanë se ka të armë në Kosovë, po ka të armë në Kosovë për biznesmena. Çka na që sjena biznesmena? Nuk është mjekësia shembull, as nuk është pedagogjia profesion për të cilit mundesh me fitu të bëj biznes. Është shumë keq se në një periudhë kohore pas luftës kaloi një kohë ku për me shku të mjeku dhe shke me korruptu, por i rojen masanej një motër, masanej mjekun për me të marrë ndo. Tash që ajo ambicje po besoj që ka ro pak, po e po punën që po e bëjon, praktikën që po e bëjon, nuk i nevoj me korruptu kërkan, po prap populli vetë nuk beson sistemin e shëndetsis. Populli vetë thët e ti shakon në përëndemi, kësha posë ma le. Qysh, zëtri tha që dhe Zrize ka mu largu kjo mendësia dhe qysh, njerëzit me besu, ndoshta, qysh me i kriju klimën që njerëzit me besu në vendin e tëne? Në kontestin e politikave sociale, po thomë që politikat mirë filta. Hartimi politikave mirë filta të garantu edhe mirëqenje të punojnësit, edhe perspektiv të zhvillimit në karierë, jo vetëm të sigurimit të një vendis punës, po edhe perspektiv të zhvillimit në karierë, konkurencët mirë filtë për të asiguruar një vend punës, dhe thëtë jo që më lidhë me kolegun, jo i ku je, po në realitet kush që je dhe qëfar profesion e ki, qëfar aftësie dhe qëfar zëtësie e ki për të kryer një punë të caktuar. Unë mendoj që duhet në shumë i hala ma poshtë tek edukimi mirëfill të gjeneratav të reja, nga aty duhet niset që ne më të vërtet ta kemi një edukim të mirëfill, ne endesët se kemi sistemin të rëditor shkollor. Nesët femi tana shkojnë, son një pedagog me profesion, femi tana shkojnë 2 orë, 3 orë në shkollë, që aty ne nuk krijojmë stabilitet që ndrush me rizë, dhe të krijojmë shprehi dhe shkallësit fuqishme që nesë kur t'jemi në tregun e punës, me të vërtet t'i përmbami ati sistemit që dikush e ka kriju ma heret. Qeverit e kalune nuk janë marrë me hartimin e ligjeve, se nuk do të thotë që s'kemi bazë ligjore jo të mjaftushme, po kemi, por themë rakilit të zbatushmëria asaj. Dhe edhe tash në këtë kohë kur po flasëm, ne ende nuk e kemi një pranim të gjendjes faktike nga asë një qeveri deri me tani. Unë mendoj që hapi i parë nga gjitha institucionet ishtë dashtë tjetë të pranuhet gjendja, realitetit pranuhet problemin këtë rast, dhe mbi bazën e kësaj shihen cilat janë mundësit që ne dalëm nga kjo situatë. Dhe të thëtë ne i shumë specializantët, nëse referohemi kolegot nga mjekësia, jënë gjendje shkojnë punojnë dhe pa pagesë vetë para një viti, kjo ka qenë, dhe të thëtë, e diskutushme në Kosovë, dhe pa pagesë vetëm që t'i sigurohet një vend që t'a kryjnë një specializim. Dhe të thëtë, shiko që farë vullneti kanë. Por nëse kjo dhe dhe t'a ketë një pagë të mirë, kur dhe t'imbulloj shpenzimit e veta për a specializim, dhe për familjen, sepse dhe do t'jetojnë e nga puna që e bën, atëherë normalisht që se cilin nga ne do t'gjej edhe mundësi edhe do t'sho perspektiv. Dhe ju me njëherë do t'lakmojnë nga këthimi kokës nga vendet ma zhvillura. Po du mu lidhë pak edhe me një fjalë ma herët, është të vërtet që gjitha vendet kanë levizje të kategorive ndryshme të profesionistëve. Nëse referohemi në këtë rast Shqipërisë, Maqedonisë, por edhe ma largë, Slovenisë, Kroacisë. Pyetja shtrohet tek ne kush do të vjen. Do thotë ne pedim kush po shkon në Sloveni dhe në Kroaci, po shkojnë shqiptar nga Kosova dhe pastaj që foli kolegu nga Slovenia kanë shkuar në Gjermani. Por prapë përsërisht, kush do të vjen tek ne? Zotëriu që merret me biznes po do të vinë nga Azia. Do thotë ne përsëri do të jemi të dëmtuar. Ne po çojmë edhe po çojmë kryesisht rini, të cilët edhe nëse shkojmë të vetëm do të vinë ta marrin dikon këtu dhe do të krijojnë një familje atje. Dhe ne do të thotë jo vetëm që veçojmë një kadër, por ne veçojmë një familje potenciale e cila që nga dita e parë kur shkon atje do të kontriboj për atë vend. Ne nëse kthehemi në histori, qytetarët tanë më shumë që kanë punuar atje, po gjithmonë kokën e kanë pas këtu dhe këtë investimin e kanë sjell këtu. Tanë kjo ndjen më nuk ekziston. Njerëzit kur shkojnë atje për të jetuar, akomodohen aty dhe jetojnë aty, kanë shtëpi, bëjnë banesa, gjithaj kry. Dhe edhe një shifër, po du me bëni krasim, nëse referohemi sistemit shkollor para universitar, në vitin 2011, shifrat janë 429.000 nxënës në sistemin para universitar. Në vitin 2021 kemi dikon 428.000. Po flasëm për një shifër 200 më shumë mi me pak. Këtë e ka prodhu dhe kjo efekti migrimit, prapë e përsëris. Do të shkojnë atje, do të krijojnë familje, do të lindin atje, do të punojnë për të tashmën dhe të ardhmen atje. Gjithë që këtu nuk kemi këtë mundësi,
do të thotë në të gjitha aspektet jemi të dëmtuar në këtë kontekst po bisedoj. Që është ndryshon Adelina, po? Hmm? Pyetja ke çu shumë ndryshon. Po, po, që me kriju klimën. Do të thonë, tha zoti, tha se ti na kemi kriju ligje të mira si si shtet tash e sa vite, po ajo çfarë duhet të ndodhë është që të fuqizohen institucionet që i zbatojnë ato ligje. Është fuqizimi i institucioneve, veprimi i tyre në mënyrë të pavarur, pa korrupsion. Si që tha ma herët, besoj që pastaj qytetarve ka me u arritë besimin në këtë vend. Dhe me thonë, Kosova duhet të shëndrohet në një shtetë të së drejtës edhe kjo nuk duhet të tingloj shumë idealiste. Dhe me thonë, duhet të përjetojmë gjithë ditë në praktikë. Gjithë qytetarët e vendit, pavarësisht të ambojnë pozita politike apo të tjera, ata duhet të trajtuohen të barabartë para institucioneve të shtetit, të rrjedhimisht para ligjit edhe këtu kam ndruen që nuk konsiderohemi të njëjtë të gjithë. Pra, ka rëndësi, edhe nëse s'kemi sistem klasor, me gjithat ka rëndësi kush çfarë pozite ose çfarë kualifikimi në këtë vend ka ose çfarë përkatësie politike që është po ashtu shumë e rëndësishme. Në anën tjetër, arsyet që duhet qëndrojmë këtu, Sami ju tha s'po dënë me është përfaq patriotizmin e ti, po besoj që patriotizmi me gjithat duhet të ekzistojë dhe të kultivohet ma shumë, të njësë që nga familja e pasaj edhe shteti të fokusohet shumë më tepër në kultivimin e patriotizmit mbrenda vetës tonë. Për ndryshe, ne s'kishim pas nevojë me luftu për më vetësu ose me kriju shtetin tonë fare. Jam i sigurt që për gjithë ata qytetarë që sot ambicit e tyre për një jetë më të mirë i kërkojnë t'i plotësojnë në shtetet evropiane ose në shtetet e bashkuara të Amerikës, atëherë ndoshta nuk ishte dashur. Shumë më mirë kishim pas, po kishim qenë pjesë e Serbisë edhe sot e kësaj dite. Pra 22-23 vite më vonë mos ishim shliru fare dhe mos ishim bë shtet i pavarur, po kishim vazhduar me qenë pjesë e Serbisë. Siç liberalizim të vizave s'pa ku kishim pas, po nuk përfundon gjithçka te kjo. Megjithatë ne kemi pas aspirata shumë më të mëdha, një pjesë të madhe të këtyra aspiratave i kemi jetu. Baza jonë zhvillimore ka qenë shumë më e kufizuar se sa secili shtet të Ballkanit. Edhe kjo duhet të jetë piknisja sërish e krahasimit. Domethënë nuk mund të krahasohemi me Serbinë ose as me Shqipërinë, pavarësisht fatkeqësive që ata i kanë pas për gjatë dekadave, as më pak me Maqedoninë e Veriut e këto shtete të cilat as nuk kanë përjetuar luftën këto dy dekada të fundit, po megjithatë baza jonë ka qenë shumë e mangët. Ne kemi pas arritjen më të madhe edhe në aspektin e avancimit ose progresin më të madh edhe në aspektin ekonomik edhe në secilin aspekt tjetër. Ky duhet të jetë çaj aspekti i motivimit. Domethënë edhe ndoshta për t'i dhënë përgjigje gjithçka e fatkeqësia është këtu më nuk po ikim vetëm njerëzit me kualifikim të ulët. Domethënë ambicet janë edhe të njerëzve që aspirojnë që të kenë kualifikim të lartë dhe njërin të mbajnë edhe njërin prej pozitave më të respektuara në këtë shoqëri të mjekëve, të arkitektëve, të inxhinierëve, të elektrikës, siç është rasti me zotërinë që është po ashtu pjesë e këtij emisioni virtualisht, edhe ekspertë të teknologjisë informacion. E vërteta është se nuk ka vendet mjaftueshme të punës në Kosovë, po megjithatë në këtë botë globale, në këtë botë virtuale, një pjesë e madhe shërbimeve mund të ofrohen edhe nga Kosova për një pjesë të madhe të kompanive. Mm-hmm. Po, zotri Taçi. Nuk mund më ikë edhe prej aspektit patriotizmit. Unë po do më han shumë thjesht, me që dikush është vrarë, dikur sot është invalid i luftës, ne kemi raste kur femiu e pa emrin e babait dëshmuar. Rinia duhet gjej forcë dhe të sakrifikoj që vendi shkojnë hala ma tutje për para. Mm. Dhe thotë, e gjithë kjo që përmendi Arjani nuk është mërinj letë dhe nuk është vetëm investim i uni, është investim edhe gjithë miqve tanë që më të vërtit Kosovën të ashojnë aty ku e kanë mendu ata dhe generatat më hershme që e kanë mendu. Një prej elementeve ky që pavarësisht ndjenjës e patriotizmit është edhe fakti që punojnë gjithë muajin dhe në fund nuk din ka me i shky ato pare, me thunë ma në gjuën populore, a me pagu rrymën, a ujen, duke i marë parasysh edhe qmimet e tregut. Sa kompani, zotri, sopa kanë mundësi me bo një pag të dignitetshme për punojnësit në Kosovë? Po, si përmanën edhe shokët, gjendja për momentale nuk është edhe aqe e mirë, po ne nuk do të dorëzohem, do të punojmë maksimalisht që kemi të sukseshëm edhe në biznes. Nuk është e letë, mirë po, unë thashe edhe me fillim që do të gjejmë energji edhe gjejmë vullnet
punojmë edhe t'i kapërcojmë këto sfida. O shqetsu se kjo mërgimi që i përmendëm, për arsye se përmendë edhe Arjani, për para ka një vetëm punëtor të fizikë. Dërsa sot ikun edhe mjekët, ikun edhe, kryesisht ikun edhe njerës që i mësojnë punën këtë profesionale, për shumë si kurte në e, edhe ikun. Do thëtë është qëtësuse për asyri se po ikë truri i Kosovës. Kjo është qëtësuse. Pra ndaj unë besoj që me angazhimin edhe të institucioneve tonë, edhe me angazhimin e gjithë neve, duhet me gjithë një rrugë që të analim këtë trend që pe përmendim që mos ikun të jashmet. Vetëmja gjë që ndikon pozitivisht është që ne të angazhojmë maksimalisht me punë, të rrisim rrogat, tornat, për asyri se çdo punëtor, në fund që i përmendi edhe ti, i edhe ti intereson si me mbajt familjen edhe si me kriju kushtet. Pra ndaj, unë mendoj që është koha që mos të punojmë të torë, po të rrisim edhe numrin e orëve të punës, vetëm që të kontribuojmë që mos të ikun të jashtë tritë, edhe të kontribuojmë edhe për shtetin tonë, që nuk e ka edhe letë për arsye se, si që përmendi edhe Thaçi, zotri Thaçi, kemi edhe çështje politike që ndikojnë shumë edhe në çështje zhvillimit, edhe çështje ekonomike, edhe sociale e tjera. Prandaj, unë po shpresoj, edhe është një shenjë e mirë që përmendi edhe zotri doktori, që kohën e fundit, unë s'po jam asme atë qeveri, asme atë tjetërën, po kohën e fundit janë të ju po disa sinjale shumë pozitive që ka fillu korupcioni mu zhduk. Edhe shpresojmë që gradualisht do të zhdukët. Se dhe një detaj shumë i rëndësishëm. Shkojnë, punojnë jashtë, i paguajnë krejt taksat e nevojshme, kur vjen puna me kontribu këtu për taksa. Nuk do të janë një mendim nga zotri Mehmeti, qka ju kishe thonë krejt trive që po kanë dëshirë ose më sakt, e kanë të pa diskutuash me faktin e largimit nga vende? Si qënë, është një problem, se një mënyrë kër e këshilla ndikon, përgjigja partët pëse ti e dalë jashtë, të bukurda. Dhe më tonë, unë e tërgova arqyën kryesore pëse kam i këfet, faktikisht. Ama, më shpesoj, dhe më tonë, pak të më tje ma shumë atje se këto vjetë jëmë konë nëndëherë më rëna ditit, si vetë jëmë konë 5-6 herë. Më tonë, kohën e lirë, mi afton një avë ditë, unë vi pak 3 ditë ose 4 ditë, me gjithë se këtë familjen i kam Gjermani, po sa do këdo, kena një mungesa, po kuptan nuk është letë, edhe nuk është përëndimi i bashkë gjenet në atë kuptimin e plot fjallës. Ka këtu pëngesa, ka peripeti, ka në qmime, besa shpesher, një tërgun e rast isha në kontrol të mjeku, edhe një farë njëre një ofendim, po me ta qëfar gjurë, për ka e vjenë për tërgoj ta, ajo, a keni gjutha që shkuet, apo petën flitet, ta është mirë, një të në më njëri përgjizat, ta është pala, dhe një me ledzu, po, ta është nëse dhe me ledzu, shkollu një gjua Shqipë është një për gjuve më djetë në botë, e cilë është janë dhe flitet edhe shkuet. Në më tonë, një farë njëre, me pas një standart pak më të mirë, pesoj që edhe atë ishë në alë pak mërgimi. Siguria, mi afton shëndet, do më tonë sigurimi me kësorë shumë i rëndësishëm. Edhe një mesatare, bre, se nëse logarit një familje normale, nuk ka dhe këtu nëjë përfitim jashtë mase, apo kuptan. E qartë. Po, shumë shkurt lutëm se e vëti. Shumë shkurt, mini he. Peceki, që ka tha, mërgjimtari... Shme tha e do gjumë, veç replikën. Veç replikën, nuk është, po pëmbroj rinin, nuk është që na nuk jem patriota, dhe na jem patriota dhe kur qkojmë edhe njeve kanë mëna gjiku që ashtu që atë dinit pakten me shkru ose me full, po avancimin e kemë shumë atlete, kemë avancimin nëse shkojmë atje, sësa që e kemë këto. Atje të pakten nëse ju të regon që din me shkru edhe din me full, të lojnë me vazhdu. Këtë dush mi avbind, mi ashti në kryje, krejt njerëzë që hej, unë e di me bo diqka, lem një të aboj qatë sen. Për që toshë një të... Pa keq kuptim, në më thonë, se në më thonë, kërë këmë jetë dikuna qilë që më ka vetë, e para përgjitë i ka thonë, o, pëse ti përre njërë, ka përgjitë.
Zotri tha që mos më zbosh, doshte më shtu edhe diçka. Jo, çështja e pagës dhe kam i shky. Do të thotë këtu duhet mendohet një gjë, Arjani e studion këtë punë po besoj në kuptimin e udave, edhe uda ekonomike e Kosovës dhe ky uda aktive që duhet të bëhet vlerësimi i shportit së shpenzimit familjare mbi bazën e saj të caktohet paga minimale. Jo paga minimale të caktohet, kjo, kjo të caktohet në... është në procedurë si po, për nëse nuk. Ja, është kryer dhe jo të caktohet paga minimale në nivele politike në mes dikujt dhe dikujt tjetër sepse s'po flasim për politikë. Ne duhet ta dim saktë një familje mesatare prej sa antarëve përbën Kosovë mbi bazën e saj të shumë cilat janë gjërat elementare të kostës të ekzistencës të asaj familje dhe mbi bazën e saj ne ta caktojmë pagën minimale në Kosovë që në këtë rast përfshihet edhe ndihma sociale sepse jam njësi asaj fushë, po edhe pensioni pleqërisë, po edhe pensioni invalidore kështu me radhë. Do thotë, është mirë të paktën nëse s'mund me bën këtë qeveria ta bëj parimin e plotësimit, tu tentuqe të plotësohen pagat të cilat janë në nivelin mesatar, do thotë në nivelin minimal. Do thotë ne e dim çka ka ndodhur me ligjin e veteranëve, zotëri u besoi edhe kanë studiuar që në moment që ahnia e ligjfuqisë sa punëtor janë largu thojza e largu nga tregu i punës, gjë që shtetin këtë rast sa dëmtu dy herë. Mm-hmm. As paguajnë tatim, ndërsa marrin pagën e veteranit këtë rast. Ti shbon një zgjidhje e ndërmjeme që ata të cilët e kanë këtë pagë deri në këtë limit mund ta marrin edhe pagën e veteranit të luftës. Ata një në nën do ta sigurojnë në të ardhmen, të cilën do të paguonin trust, do të paguonin tatim në fitim në burim të pagën që marrin. Do thotë politikat e mirëfillta e drejtojnë tregun e punës që e drejtojnë edhe punëdhënësin edhe punëmarrësin dhe krijojnë kushte edhe parakushte që më të vërtet punëtorit në jetë komand punën e tij që e bën.